ka mbi 5 ditë që vjen policia bashkiake, policia ndërlimore vjen me më largu objektin nga puna. Unë kam me leje me dokumentacion të gjithë rregullt që ka firmos kryetari i bashkisë e gjithë organet kompetente. Ka mbi 5 ditë që vjen, jam nën presion, nuk e di se çfarë kërkojnë, çfarë problemi kanë, letër dokumentacion nuk më kanë sjellë për largimin e saj, vetëm vjen bën presion. Kërkojmë prokurorin që të marrët vazhdoi edhe hetimet për objektin që kemi këtu për krah. Si ka thënë thashë që kanë pagu 5000 euro që unë mos jem këtu. Ka ardhur Turçela, fillim, edhe tha, do prishet barake, tha, do prishin këto, më preu, pejmë, tha, prishi, hiqi të se do bëhet rruga, rruga u be. Së me pëngoj gje, i kam qurë letur e diramës. Pastaj, ju të rrgullua, këte, e ka ven ajo adë gjia këtu, se ka dhenë lek. Ka bje telefone, e kushuria Turçela, sa i Gjulje, e kanë dimuar jashtë maftë. Ku te ka venë? Ndërti morës, ka thënë, me gojnë e vetë, aty kam qenë. Që thënë? I kam dhenë 4000 euro, thotë, 2 telefona, thotë.